Në zhvillimet e ditëve të fundit, unë mendoj që peshën kryesore ka pasur asambleja e Partisë Socialiste. Arsyeja vetme që ai është forumi ku vendoset, ai ka peshën më të madhe specifike, themi, por kuptohet që në duke është ekzekutivi, të dyja janë krejtësisht në ju e thatë me të drejtë në autoritetin, peshën dhe mbi gjitha vendimin personal të Zotit Rama. U pa në asamble, ku pa u bërë asnjë, të themi, takim, ku nuk u fol në komisionet përkatëse, ne pam vetëm atë rendin e ditës para prekisht, a i bërë një shkarkim en blok të gjithë sekretariatit të Partisë Socialiste. Duket që Partia Socialiste do përballet me një vjesht as pak të mirë. Zoti Rama duhet të ketë indikacione në mendimin tim të spakut, pa edhe me nuatin vetë të vetë politike, dhe gjithashtu dhe me sasinë informacionit që ka, që gjërat nuk janë maq të lehta për ta. Dhe unë besoj dhe në asamble, me gjithë se pak gjëra ka rrjedhë nga asambleja. Ai ka folur me gjuhë jo normale njerëzve të ti. E para që gjendem për para vështisive shumë të mëdha, e dyta për shkak të konstatimeve të vazhdueshme të drejtimi jo të mirë të njerëzve të PS-s, dhe e treta në atë parashikim që duket më normali, Partia Socialiste do një farë mënyrë të kërkoj një vot besim të ri të publikut, që do të thotë asambleja, po i paraprinë aktiviteteve të tjera për zgjedhjet parakohshme në fillim të vitit të ardhshëm. Kjo është parashikimi logjik. Do të ketë zgjedhjet parakohshme, mendoni, zotë Antoni? Besoj, këtu do të çon logjika. Këtu do të çon logjika normale, për shkak sepse jo vetëm SPAK-u po merret jashtëzakonisht shumë me Partinë Socialiste, po dhe atë që ju thatë pak më përpara, ke Partia Socialiste janë shtuar zërat gjithmonë më shumë kundërshtues në grupit tjetër të Partisë Socialiste, që është grup thjesht jesmenësh. I kemi parë në parlament, Zoti Gjafa ka qenë i vazhdueshëm në persistencën e tij, ka qenë kritik për disa ligje me të drejtë, diçka më pak ka qenë Zoti Majko, po dhe ai është ka dashur të ruaj një lloj individualiteti, që duket nuk e ka shpikatur si Zoti Gjafa. Zoti Koçi në orët e fundit dha një përgjigje që në një farë mënyre, megjithëse i shkoi deri në fund, procesit për shkonte me amendimin e ligjit për zgjedhjet në Akademinë e Shkencave, por u shpreh dukshëm i pakënaqur ndaj anëtarëve të tjerë socialistë të komisionit që nuk e kishin mbështetur. E këto janë gjëra që as nuk mund mendoheshin pak më përpara, dhe këto po duken tashmë në mesin e mandatit të tretë të socialistëve. Po të gjitha bashkë me goditjen e SPAK-ut tregon që Partia Socialiste i duhet kërkoj një vot besim të ri ke publiku që është shumë i amulluar me gjërat që po ndodhin në brendësitë Partisë Demokratike. Në sa mbledhja e sot me qeverisë është një mbledhje e cila më shumë po e paraprit dikasteri me diferencën shumë të madhe që ka e para me Partinë Socialiste dhe dyta me grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Qoftë se keni vënë me kujdes, Partia Socialiste ka shumë diferenca që do të thotë ekzekutivi është gati mbi çdo pjesë tjetër të Partisë Socialiste. Nga ana tjetër mos harroni që mbi Partinë Socialiste dhe mbi ekzekutivin ka shumë problematika. Kemi problematikën e ministrës së jashtme, kemi problematikët e ministrisë financave, që deri diku tha për largimin e saj, po pastaj po ashtu. Por keni parasysh diçka, teknikisht është e pamundur të themi është gati nul që të shkakosh një ministër në këto data, për shkak sepse parlamenti fillon punë në fillim të shtatorit. Duke filluar në fillim shtatorit, çdo ministër i shkarkuar është përsëri në detyrë deri në këtë kohë. Prandaj Zoti Rama në farë mënyrë po i përgatit, në mendimin tim duhet i përgatiste ndryshe,
që të shikonte se si kishin qenë me buxhetin, me respektimin e buxhetit dhe detyrat në këtë vit, dhe pasaj të vendoste ai që nuk e ka kryer dhe nuk ka qenë, ka qenë larg pritshmërive të vendoste. Por duket që edhe njerëzit kanë mbaruar ke Partia Socialiste, nuk besoj për ndryshim masiv, si thoni ju, por besoj ka ajo që Partia Socialiste po e ndjen që gjendet para një ullkryqi të madh.